marka detyr për shkak se jam i përgatitur që ata gjuzohen para argumentet. Argumentet janë shumë fuqishme. Thuaj se shqiptarët nuk paguajnë sa shumë tatime për sa buxheti su takon. Ketë me dokumente. Të gjitha. Dhe gati krejtë bashkësi ndërkombëtare e kanë bindë. Hajde të analizojmë buxhetin e shtetit. Sipas analizave të mia që unë kam, derisa buxhetin e shtetit mbi 50% e bëjnë shqiptarët. Si për shembull, telefonat mobil, kush paguon më shumë? Kush flet më shumë? Dalin atë kompjuteri, ato i kanë emrat, uprava e javni periodi, drejtoria e tyre republikut. Ka drejtor aty, e dinë, ka zëvendës, japi murën unë dhe këtë ministri i thëjnë me i sjellë për një javë informatët. Benzini dhe nafta derivatet, kush paguon më shumë? Dhe vendosin kamerat në papon benzinës për një muaj edhe dhe incizojnë tabelat, tablicat e veturëve që marrin benzinë, dhe në dalet 60% GVTE. Këta se shëta, benzini nuk kushton një euro e 10 cent, benzini kushton 25 cent, 19 është taksa që e ngush buxhetin e shtetit. Unë pejat na që ta marrë mandatin, unë dhe të jenë kryeministri shqiptarëve, lideri shqiptarëve. Deri atë natë dhe të jemi pëdëshes, po të nesit, po të tregoj, absolutisht. Mos të prejkër, ju të pëdëshes. Dhe të jemi kryeministri kresh shqiptarëve, po në bashkësisht si kanë votu. Të gjithë do të mundohem të ndihmoj. Ama, ata që kanë votë zullum, ata që kanë morë rikem, ata që i kanë gjuzu biznesin shqiptarë, gjika për mu, gjika për taj, dhe që kanë pengu ndërtimin e shkollave, ndërtimin e rrugëve, ngritjen e infrastrukturës, investimin e kapitalit huaj, qoftë gjerman, qoftë zvicran, qoftë turk, tu i thonë gjika për mu, në ata zbëj kompromis, absolutisht. Zbëj kompromis se s'kam frikë, vetë mi. Nuk kam... Dhe unë, përfundimisht do të mri të respektimi i ligjit, të respektimi i normave, të pagesa e rrymës, të pagesa e ujit, të pagesa e tatimeve që do të bëjnë shqiptarët. Ama, për para një herë do të ndodhë amnestia e kritë këty në borgjeve, pëse që shteti hiq sa shpërkujdes për shqiptarët, për asë gjë. Kujdes për të mos borgje, po. Ashtë. Asë për ndimë, asë për brojtje sociale, asë për sistem të kreditimit, asë për sistem të investimeve. Dhe një familje shqiptare ka qenë mëshirë, ka t'ja mbaje, ka t'shkoje. Kur shtetit do t'i përmbush këto të gjitha, do t'kryoj kushte, do t'punsohën shqiptare, po të që kanë nevoj për ndimë sociale, do t'kem ndimë sociale. Dhe i fëmija pikur t'linë, derit, bëdë moshën madhore, do t'a ketë për kujdesën e shtetit, s'ka problem, do të respektohet ligji, do të paguen tatimet, do të paguen gjitha. Dhe padrësia e skajshme e kanë gjithë i grashit total, pështu. Se e thotë flamuri, flamuri, gjuha, gjuha, kjo, kjo, kryeministri shqiptar, skandalozë, skandalozë. Dhe unë besoj se s'duhet më të lejojmë që të në nënshmojmë psikologikisht. Kjo fazë do të mbyllet këtu me argumente. Me fakte, të cilët i pranon edhe bashkësia ndërkombëtare. Dhe më pastaj, kur fundi mandatit tjetë parlamentit dyhomësh, atëherë, edhe çështja e shqiptarëve të Maqedonisë do të bëhet si çështja e gjithë popujve normal në botë, me të drejta normale. Pak dihet me rëndësi atë, kush dihet kryeministër, zëvendës kryeministër, se ligji është që garanton nuk mundet kjo të ndodhë. Se ka pengesa që nuk e lejon diskriminimin ekonomik. Nuk lejon. Sa banor ka komuna në gotinë vrapqisht? 25.000 për shumë. Një komunë në Maqedoninë e Veriut që ka po aqë banor. 25.000 banor. Edhe dhe i krasër. Jo me histori, me geografi, po me kompjuter. Vetëm e shtypa ty.
trakt. Ministria e Shëndetësis, e na jo del vetë, vitin 2018, sa i ka investu Ministria e Shëndetësis në atë historinë, geografi, flamurin, lëdhën, në këtë komunë dhe sa ka investu në atë komunë, ashe qarë, 10.000, 15.000. Sa ka investu Ministria e Lidhjes dhe Komunikacionit në këtë komunë dhe në atë komunë, ashe qarë dhe delë, menjerë. Mënere e zë smunda, dhe janë të dokumentu me mërena.